Hotel Narcis ishte ndërtuar nga ndërmarrja kosovare, Rami Sadiku, ndërsa arkitekt të saj ishin M. Durić dhe R. Stanojević. Ndërsa, emrin e ka marrë nga lulja e njohur Narcis, që rritet në këtë pjesë të maleve të Sharrit. Pjesa e restoranit, a? Po, këtu jemi në restoranin qendror, ku ka qenë restoran për ushqim dhe për këtu nevoja. Mëngjes, dreka, darka edhe shutje të ndryshme të cilat janë këtu. Çdo herë plot, sepse ka pas shumë kërkesa, shumë të interesuar. Ky hotel i ka përmbush kushtet aq mirë edhe aq shumë si me qenë me një qendër skimit evropiane diku në një vend ku ata kanë tradit me vite 100 vjeçare me organizimin e skimit. Po shkojmë të që kjo pjesa tjetër, hajde? Tu Snake Bar i kanë thonë. Snake Bar, a? Po pjesa... Pjesa ku kanë mujt njerëzit me nejt mas larkës, kanë mujt me pi diçka, me u taku me diken, edhe restorani këtu ka punu normal me ato kërkesat të cilat kanë mujt mu kërku dhe mu ofru. Kjo është një arkitektur shumë unike edhe tipike për hotelat e qendrave skimit në renome tipike. Këtu është mendu jo vetëm për akomodimin e musafirëve, skiatorët ose turistat që kanë ardhen gjatë skimit. Po këtu është mendu për të gjithë ata 24 orë me kalu në knasi. Me pas aktivitete. Që thojnë francesë, après ski është ajo që ta bën skimin edhe më të dashur edhe më të mirë kur veç fillon mramja, kur fillon nata, kur fillojnë mundësi të aktivitete tjera. Po, qashtu. Pej këtu po shkojmë diku tjetër. Hajde. Kjo pjesë e restorantit ende lëshohet me qira për dasma dhe ahengje si pjesa e vetme e shfrytzuar.